Policia e Shkodrës bën të ditur se është zbardhur ngjarja ndodhur në orët e para të mëngjesit të sejntes në lagjen 10 Korriku. Kushtetas të pa identifikuar vendosën lëndë eksplozive në garazhin e automjeteve të një shtetasi. Për këtë ngjarje janë identifikuar 2 persona dhe po kërkohen. Drejtoria Policisë së Qarkut të Shkodrës në komunikatën e publikuar për këtë rast bën të ditur se strukturat hetimore të komisariatit të policisë Shkodër, në bashkëpunim me ato të drejtorisë vendore të policisë dhe në prokurorinë e Shkodrës, më një herë pas ngjarjes së ndodhur në lagjen 10 Korriku, Shkodër, ku në derën e garazhit të automjeteve në pronësi të shtetasit AU, shpërthyen një lëndë plasëse me pasoja vetëm materiale, kanë organizuar punën me qëllim zbardhjen e kësaj ngjarje, si dhe për identifikimin dhe kapjen e autorëve. Fal veprimtarive të shpejta dhe profesionale hetimore, administrimit të pronave në vendngjarje si dhe këqyrje në kamrave në aksin rrugor për mes të cilit dyshohet se mund të ishin larguar autorët, u bë mundur zbardhja ngjarjes, si dhe identifikimi i dy autorëve të dyshuar. Gjithashtu, nga këto veprime dyshohet se dy autorët të dyshuar janë larguar nga vendi i ngjarjes me një motomjet të vjellur në qytetin e Shkodrës pak para ngjarjes. Në vijim të veprimeve procedurale për këtë rast, u shpallën në kërkim shtetasit SM 27 vjeç dhe ZM 27 vjeç, të shpallur në kërkim edhe më parë për ngjarje të tilla kriminale të ndodhura në qytetin e Shkodrës. Vjen puna intensive për kapjen e tyre. Materiali procedural i kaloi prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprime të mëtejshme, për veprën penale, shkatrimi pronës me eksploziv dhe vjellje, sqaron drejtoria policisë së Qarkut të Shkodrës.